Shikoje deri në fund. E di unë se ça më thu ti, po mirë për shembull, ti pse dole të thush aty që Greca bëri punë kalamash nxorri foton e t'jëmës live kur unë s'ta kam nxjerr kurrë, e para punës, edhe Qa dyta ke nxjerr, dëgjo, qa ke Mbaroj. Pse Po nuk ti shok, ti shpif gjona për familje te unë jam i martu më shok. Une, ti ke thonë dëgjona, dëgjo, une, ti ke thonë burg. O vlla, me një sekundë dhe veç një sekundë dhe po larguna, veç edhe qit llaf. Ti ke thonë, e di ku, ku shpif ti bjen ti. Une, përderisa kam qenë burgje, une s'kam qenë i martu mas njëherë. Në një, në dy, une, kur jam dol prej burgit, herën e katërt, kam dit pastaj çka me kriju familje. Edhe, na, mas pori une, qatë moral, karakter, sejter, s'ma len fytyra, sikur do tjerë që i kopin grot, në një veti vllazni edhe shkojmë plazh. Ja shplujmë bythët njëna tjetrës. Me apo, vllai vllait ja kshirin grot. Te na nuk e kena atë karakter, atë moral, e atë sejter. Te na nuk shkojna na me gro plazh. Jo, anej shumica shkoni me gro nëpër plazha, për zotin. Më s'po të ofendoj, as po të them as, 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 as një sen. Veç po flas drejtësi. Apo, apo po fuli veç keq, o vlla naj sen. Po, po të ngjesa, a kom naj sen, apo të shpifi naj sen. Për ty, pse s'fol drejtësi, o vlla? A di ti se qa familje ka o gruja jam mas pori, prej qa, prej qa familje vjen? O vllai, kur Ka nuk do djem miqë. Po ka plot, E po ti s'ka del kush- shpif, o shok, s'kuptoj pse, veç, veç, veç pse shpif për mua, më ke shumë inat o burr, përderisa të kam prit mirën ty, pse më, pse më shpif gjona për familjet e, Se je a di që unë e falenderoj Zotin çdo ditë qon, alhamdulillah, qa familje, qa robi kam, o greco. Keni me rrnu ju ka 100 vjet e s'keni me s'keni me bo këtë familje që e kam unë, o vlla që e kam kriju. Unë ju kam lut Zotin, i kam ra sexhdes, o shok, edhe i bi gjithmonë. Po ti mu s'më njeh për, për me fol për familjet tem. Tut në grejt, rrim punë tua, o shok, se jam të nej punë të mia. Po, mos shpif gjona, qofse është disa në ki fakte, për mu diçka, o degjeneram, o shok. A po kupton? Degjeneram. Unë thom. Me degjeneru robtë, po unë jam Po jo, o shok, po mos bë gjona për audiencë, o vlla, rri punë tua. Kur të rrim punë të mia, unë s'ta përmeni familjen fare. Jam i vetmi që nuk shan rob për audiencë, unë jam shumë i drejtë. Ti e di, i ke dhënë provat dhe privat me mu kur ke dash me sha Kozaku, kur ke dash me sha tjetrit, kam thënë leje se s'bën. Dija me të thënë dhe unë kështu, dija me të thënë po pritem bes, dija me të thënë, a të kam shit në robt e ty edhe Po pse jo, më jo. ke A më ke Po thënë vlla, je gabim për mu, o shok se ti je djalë i mirë, një traol, o ti djalë. A kupton ti a s'kupton, o budall. Shko në shqip ti, ti si djalë i keq, po pse shpif gjona më dhe mu. Jo çfarë çuni jam unë, gjë. A më ke thënë, po ta bëj këtë muhabet live për herë të parë. A vesh me qenë çuni më i keq me mohu. A më ke thënë mu atë fajrin sa të vi në Shqipëri du me pre mbes me kap me bë roli kështu me pre mbes me me degjeneru me ja bë të gjitha këto gjëra. A më ke thënë makinë? Atë atë pishkën se i shon gjithë. Për faj, a ma ke thënë për fajrin? Po mo vlla, dhe ekziston ajo gjithmonë, ato Unë e me prej fajrin, beskin. unë me fajrin jam bë copë, jam bë pyete era, të ka thënë Greca gjë ndaj muhabet. Ty a të kam thënë gjë bëje mos e bëj. Sa doli Po. fajri nga burgu, ti ishe i pari të hyj live o vlla im o kështu. E kupton çfarë lloj burra A di pse më krejt që na pruna këta njerëz? O shok, unë i kam shkrujt edhe lek, ej, ndëgjo, kam thonë, o po fire për respekt, Veç mos e kam ditë se shon ai. Ajo motër shkërdhim e diti qa është ai. E diti qa familje ko. Ati nuk i djeg me ja sho motrën, me ja qit motrën. Se ati ai ka ju mësu me këtu Po lloj pa, i sene. djeg Mu gjithëve për motrën, e si si djeg Po këtij, e sho, djeg ku mi gjithëve. djeg ati ato sene, mi djeg ato sene nuk prin të i sho miletin, se e me ja pru punë me ja nxirr motrat. Dëgjo, po Po flasim gjithë po drejtësi, vlla o ka burr, sha a miletin, do po pse drejtësi, vlla o jo, vlla. ka hyrë TikTok tu sha robtë. O vlla, në qoftë se une familje nuk e kam në rrugë të Zotit, atëherë kur më shon dikush nuk më djeg. Po në qoftë se une familjen e.